pa kush e vrau Arianin, detaje trunditse nga ekzekutimi i Fatos Ferracakut. Pista kryesore e timeve për vrasjen e Fatos Ferracakut është ajo e një ekzekutimi pasi 41 vjeçari dyshohet se ka parë personat që kanë ekzekutuar Arian Ferracaku në fillim të shtatorit. Duke qenë se ishte peshkatar, Fatos Ferracaku ka qenë pranë hidrovorit, shumë afër zonës ku vra Arian Ferracaku. 41 vjeçari mendohet se ka parë autorët kur janë larguar pasi kryen vrasjen. Ai këtë ja ka rrëfyer dhe një të afërmit. Burime nga grupi hetimor konfirmojnë se kjo është pista kryesore e hetimeve. Dyshohet se Fatos Ferracaku kishte folur me një person tjetër që kishte parë autorët e vrasjes së Arian Ferracakut. Një ditë më parë policia e Shkodrës shoqëroi 8 persona, mes të cilëve dhe antarin e Këshillit Bashkiak Mustafa Lici. Pasi motori i autorëve u gjet pranë banesës së tij në lagjën Guerrilla. Fatos Ferracaku ishte babai i 4 fëmijëve. Ai nuk rezulton person problematik dhe i paskeduar nga policia e Shkodrës.